Po të shikojmë ndeshjet nga njëra tjetra ka oscilacione dhe normalisht edhe nga ndeshja e Teutës ne humbëm dy lojtarë që janë dëmtuar si Xhufo dhe Govori, pra lojtarë të rinj që u dëmtuan në këtë ndeshje ku i shtohen problemet e skuadrës, por nuk dëgjojmë dorë nga ajo që ne kemi kërkuar gjithmonë që skuadra jonë të hapë maksimumin dhe të kaqë një qytet të tërë. Nuk jemi të njëjtë, po ta shikosh nga ndërtimi i skuadrës, Vllaznia ka shumë lojtarë me eksperiencë, kanë luajtur shumë vjet në superiore, plus ka marrë edhe përforcime nga jashtë, por i bazuar lojtarëve me eksperiencë, jo lojtarëve të rinj siç kemi. Ku struktura e skuadrës tonë është me gjitha me lojtarë të rinj, me lojtarë që do kontribuojnë për Skënderbeun dhe do të ndihmojnë klubin që të vijë lart. Që në fillim kemi thënë që skuadrën duhet ta zgjerojmë në numër, pra duke marrë parasysh sepse gjithë skuadra ka nga 25 ose lojtarë të federuar, por mund të marrë edhe nga të rinjtë, kurse ne jemi munduar që këtë grupin e skuadrës që të kemi gati për lojë ta zgjerojmë sa më shumë të jetë mundur, që gjithë lojtarët të jenë të denjë për të luftuar dhe për të marrë, për të dhënë atë që duhet. Jemi akoma në dilemë në 2-3 lojtarë, por besoj që gjithë lojtarët të kenë minuta për të luajtur, sepse tani mundësia me 5 zëvendësime jep këtë mundësi për gjithë lojtarët që të shprehen në ato aftësitë tyre. Duhet të shohë një skuadër të agresive, një skuadër që të luftojë deri në sekondën e fundit dhe në çdo top, të jetë kompakte siç është faqja në ndeshjen e kaluar dhe besoj që do të arrijmë atë që dua.